Seleksionuesi kombëtar të Shqipërisë në handball, Muhamet Ismaili, i ka bërë një analizë përfundimit të ndeshjeve të fazës së parë eliminatore të kampionatit botëror të handballit që po zhvillohet në Gjermani dhe Danimark. Për emisionin Sportin e Lajm TV, ai ka komentuar edhe gjestin e handbollistit maqedonas, i cili para do kohësh praktikoi ceremoninë shpalljes së sportistëve më të mirë të Maqedonisë për shkak të gjuhës shqipe. Sipas Ismailit, handbollisti maqedonas duhet të kërkojë falje. Nuk e meriton fare edhe ti përmendit emri Stojlovi, po du ta përmendoni Stojlovit emrin, sepse Stojlovi nuk e ka atë nam për ta përmendur, është një lojtar, sepse Peshevski është shumë lojtar më i madh se Stojlovi, mirë po prap, ju e dini se shumë mirë se motoja e sportit është respekt dhe no racizm. Da luftojnë me sa vite edhe futbolu, edhe basketbolu, gjitha sportet, njeri u du tjetë me intelekt dhe kultur, a kosmopolit, sepse Vardari u bo kampion evropian, mirë po aty marim pjesë edhe kroat, edhe sërb, edhe malazes, edhe spanyol, edhe rus, a kupton, mirë po vetëm se një Stojlov është lojtari i Maqedonisë. Edhe faktikisht në ekipën e Vardarit nuk flitet vetëm se maqedonisht, po flitet edhe rusisht, flitet edhe spanjolisht, edhe anglisht. Pra këtu unë shoh se këtu është një gest jo njerëzor, ai duhet të dalë edhe të kërkon falje, kështu si sportist edhe si njeri. Në kampionatin botëror të handbollit në Gjermani dhe Danimark ka përfunduar faza e parë e ndeshjeve eliminatore, në të cilën edhe Maqedonia nuk arriti që të kualifikohet për në fazën kryesore. Një analizë të shkurtër të këtyre ndeshjeve të fazës e parë dhe si e quani për shembull paraqitjen e Maqedonisë, është më sukses, është dështim apo ka qenë mundësit momentale? Po thuaj se nga 10 janari, tash jemi po thuaj se 18 janari, plot një javë, ne kemi përcjellur kampionatin botëror në Gjermani dhe në Danimark, kampionati botëror 2019, ku me të vërtet është treguar një handball cilësor dhe kulminant, mund t'i themi në to arenat në Gjermani, po edhe në Danimark, me të vërtetën arena dikur mund t'i krahasojmë hembolistat si gladiator. Pra aty vjen në shprejë edhe çështja fizike, psiqike, spektakl i papar, spektatorët janë të knaqur, si qoni se si ato tregojnë një kulturë të lartë, civilizuese, marrin pjesë së bashku gjithë me familjen, pra e marrin edhe foshnjën me vete, ku faktikisht për tek ne ende jemi shumë largë, ne si popullat, a ndërsa sa i përket reputacionit Maqedonisë, kjo për mua i them se është një arritje. Maqedonia po merr pjesë po thuaj se që nga viti 1999 në Egjipt kur morën pjesë dhe vazhdimisht ato po thuaj se në 6 kampionate botërore dhe dikun 5, mos më kap një për fjalë tash, më duket se në kampionat evropiane. Pa kjo është për sportet kolektive, është një arritje e madhe. Ju me që edhe vetë thëtë se jeni në postën e seleksionuesit të kombëtarës shqiptare të handbollit. Kur mund të shohim Shqipërinë në një ngjarje të tillë sportive? Po, shiqoni, sekretari gjeneral, miku jon i madh dhe dashamiri i madh, luftotari i madh, unë i thon partizani i madh i handbollit në Shqipëri, zotri Armand Çakalli, sekretari gjeneral, po edhe Nesim Jahollare, po sidomos Armandi bën atë jashtëzakonshëm, që as mund të bën, mundohet të mban gjallë handbollin, zbashku edhe unë mundohem faktikisht të ndihmoj sa mundem, shpresojmë se pandihmën edhe kërkojmë, apelojmë ke pushtetarët
që disa objekte sportive, infrastruktura të ndërtojnë palestra, palate të mëdhaja, shiqoni këtu, shiqoni arenë, hajtë Gjermanët, mos t'i kapim Gjermanët, mirë po, të shojë Maqedoninë, ka një arenë faktikisht Boris Trajkovski, mbi 8.000 shikues, e kanë njësoj mbi 5.000 shikues, e kanë Janis Sandanskin, edhe gjitha palestra të vogla që ka faktikisht në çdo shkollë, në qovë se pushteti bën që të ketë infrastrukturë, unë shpresoj se në vitet e ardhme, mos them 5-10 vjet, do të ketë edhe për një dekadë, do të ketë edhe Shqipëria kombëtaren e vetë, edhe do të ketë pjesëmarrjen o në do një eveniment faktikisht evropian, aso botëror. A shpresojmë se në të ardhmen, shumë më shpejt se ne, do të merë pjesë faktikisht kvalifikime më duket se Kosova në evropianin, dhe kështu që Kosova do të jetë ajo e para, dëshirojmë që tjetë ajo pjesëmarrëse në një evropian, mandej pas hapave të Kosovës të ikim edhe ne. Dhe për në fund, favoritet tuaj për në këtë botëror? Që favoritim është, unë i dua francezët, themi se ato janë luaj një handball me të vërtet cilësor, mirë po, këtu janë shkolla edhe skandinave, shkolla gjermane tash edhe shkolla, faktiki shkolla franceze. Këto tre shkollat të cilët luajnë në Champions, luajnë në faktikisht Evropian, kampionat botëror shumë vite, unë edhe pse edhe Gjermanët, edhe Danezët, edhe Norvegjezët, mirë po Kroatët unë faktikisht nuk i anulloj, sepse edhe Kroacia ka cilësin e ish Jugoslavis, Kangel, Bazamenti, dhe shpresojmë se këto do t'jenë ato cilët do t'jenë në fund, pra edhe Franca, Danimarka, do t'jetë Gjermania, Kroacia, Norvegjia, Suedia, këto, unë shpresoj se nga këto, mirë po, edhe Spanjollët, mos t'i harrojmë, edhe shkollën Spanjolle, mirë po, unë shpresoj se Franca nuk do t'ja lënë në rastit, edhe Franca dëshiron të arrinë më dukët se kampionatin e 5 apo 6 me radhë.